Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj është takuar me shefin e CIA-s Mike Pompeo gjatë vizitës së tij në Washington, por edhe me këshilltarin për sigurinë kombëtare të presidentit amerikan Donald Trump, McMaster, si dhe ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për Europën Wes Mitchell. Një postim të shefit ekzekutivit Kosovës në Facebook përcillet me nota optimiste mbështetja që Kosova gëzon në Shtetet Bashkuara. Kosova është e bekuar që nuk ballafaqohet e vetme në sfidat rajonale dhe globale, ka shkruar Haradinaj. Këshilltari McMaster ka përcjell fort dhe qartë për krajin e Shteteve të Bashkuara në fjalimin që mbajti në Washington me rastin e pavarësisë së Kosovës, kur tha se Trump është krenar për Kosovën, për arritjet e saj dhe për marrëdhëniet e Amerikës me të. Shtetet e Bashkuara do të qëndrojnë me ju, ndërsa ju forconi institucionet demokratike, mbroni të drejtat e njeriut, përballuni me korrupsionin dhe mbani angazhimet tuaja ndërkombëtare dhe rigjallëroni dialogun me Serbinë për të kapërcyer një nga kapitujt më të vështirë të historisë të kujtesës, u shpreh McMaster, që ka qenë pjesëtar i forcave amerikane në Kosovë.